Hej si pia ku janë këtu me video 3, këtë radhë jena me Gëta A5, me Garnitin, me Kushën edhe me Ardin. Wow, oh, bravo. Si që shifni këtu kena 4 makinat e reja që kanë dalë me update-in e ri edhe kena për t'i neq për me pas e kush ka me bo ma bukur. Unë kam këtë Lamborghini në blu, Ardi ka këtë makinë si ku ti pizza këtu. Qa patë më rruar? Oh, Granitin. Qa patë të të? Ok, fuck. Granitin ka këtë Bentley në qëdiqëm. Qëkë është jami, jami është. Jo, kjo është e jo, tek. Qa, kush, qa i ke bo? Cash rrugës ka vje dhe një farë ploku i shkon të vëzit, ti ke me vëzit njëri. Ah, respekte, bro, që... Hajde, shkoni edhe shife nga kur të nëjqe makinat. Po për para së mjanis, kjo video është të sponsorizuar nga Matchmasters. Matchmasters është një loj pazë ku unë me bashku aftësi me elementet lojes dhe me pas një përvoj shumë interesante. Po të funit e kam lytë edhe vetë lojen edhe jam knaqë shumë. Ama që a bën edhe ma interesante është që Matchmasters po organizojnë turnament ku ju mund të fitoni një iPhone 13. Datat e turnamentit janë nga 17 dhjetor dhe 27 dhjetor. Fitusi turnamentit do shpallet të faqja Instagramit të Matchmasters, kështu që klikoni linku description ku mundi me supportu mu me fitu coin sa falas edhe keni mundësi me fitu iPhone 13, me i bën një dhurat shumë bukur vetes për vitin e ri. Edhe shkem me video. Okej, ja ku jim të garajë këtu, edhe kena për të nërëq makinen, edhe në gjyren kena për të ndru e kreta. Armor, nuk e dhja me vu, e bënë makina më të fort, për ja ullë shpecin. Se dhja me ja vu. Ajë vërë, lesh për e bërë. Frenat, për e bërë më të mirat, për gara. Bumpers, ja këtu fillon këtë pjesa bukur. E thjesht. Okej. E bërë më të thjesht, kjo është toka një qështes. Kjo dhe ma e bukur, kjo ma shumë për duket për Lamborghini. Kjo për me më tim për që ma shumë se kreta. What the fuck, kjo e... Jo, kjo më për që ma shumë. Jo, kret kjo. Kjo më për që. Nga mrapa. Kjo, apo kjo. Ja, kjo. Hajt, për e leshtë më të mirë për e bëmë. Gëtë diffuser. Engine-in për e bëmë atë mirin, motorin, më thonë level 4. Marmitat. Këto që amë atë mirat, për duke në shumë thjeshta. Hakë atë mirat për e bëmë atë mirat. Hoodie, okej. Me ca vrima. Vrima që tjera. Këto përmenoj. Po, këto përbëj. Dritat, ja vëjmë këto specialet, xenona, neona i vëjmë nga gjitha anët, ngjyrën e nonave i vëjmë mrapa, jërë të vendosim që ngjyrë e kina për të bërë makinën. Livery, okej. Livery e thjesht vetëm një vi, okej, e zez me vijit verdh, klamur i italis. Në qëse këto gritat dhe ishën zeza, duke këtë ma bukur, nuk besë që kam për të bërë këtë. Kjo hajt ma. Kjo hajt ma. Sëm pëlqen. Sëm pëlqen. Sëm pëlqen. Po menoj këtë për me lan. Aj për vejmë këtë, atë qovim nështë aj bëjmë dzez me të verdh. Targën me që të bëjmë dzez me të verdh, targa dzez me të verdh. Louvers qënë këtë? U, kjo pisa më rapë me. A me myllë, po me lan këtë shumë. Apë, më mirë për e le hapë. Për e le hapë më bukër. Njyra, kjo është e kushe, e bukër duket. Edhe e bardë bukër, për me në e dzez më të verdhë me bë. Okej, këtë dzez në kësho. Sekundari, të verdhë. Ku është e verdha, të e kuqa, rozë, okej, kjo duhet ti. Po, kjo është e verdha që më duhet mu. Race, yellow, shumë bukur të duhet. Skicat. Kjo e thirë është avuj. Këtë po hej. Spoiler. U, që spoiler është thirë është. Këtë me i vunë? A, jo,
Po, ka po vej. Ka po vej. Suspension me ull. Hajt pak për ullim. Transmission mat mirat. Turbo bomber. Hajt shumë ma shpejt. Rotat. Nuk mune me jandru njyren, se këtu i ka shumë për bukra, për që se dhe abosha të verda, du duk shumë shumë a bukur, po me që se jandru njyren, do të me jandru. Okej, type-i, street, jo këta, për këta. Cilat me i vu, këta, këto për më pëlqenj. Okej, i bëjmë të verda. Race yellow, shumë bukra du duk. Tires, mune me vu këtë design në verdh, po dhe ja, nuk më pëlqen reklamat, që që. Tymi me bo të verdh. Gjamat pak të zeza. Edhe besoj që jam gati. Okej, okay, ja ku dollem. Ja ku janë këto rrushat. Ardi kusha, ko grëniti mërë? Surpiza. Vjen për fund, qërshia ambitor. Okej. Okay. Oh, vë, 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 vë. Hajde, hajde, vë unë ven. Grëniti asë jërë në gjyren e rotave nuk janë drejnë. Original ja kom lënë rota. E, më së shtë, jo, jo, grëne, të ne, ja, ne, hej. Të, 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 të. Ma, më radi së shkajt, më radi. Se të shani në asit e mija. Nuk e tregove vetëm, pa hajtë më. Kush se tregove vetëm? Okej, kush? Vështë jam shirë i dy po një herë. Nuk jam mekanikun, që ma ke hapë kretë. Kërë, kërë, kërë që amë bëllë. Qële, qële dirën e majtë kërë i koqë. Qële dirën e majtë kërë i koqë. Ajde ma. Po, nuk jam këtë ma. Le hopën dirën. Le hopën, bravo. Ma marë është të. Prenë. Alkex? Stav do të stav. A bën me ajap një vlerësim kjerët veturës time. Ma prezento, ma prezento, ma prezento pak. Të një njëri pit e kom ly. Qërë qa ka bo, qërë e ka qitë dhej me njëri për pora. Kryta, qa këta. Ma prezento pak, qa ke bo këta? Po, qërë, si pas gjitha Jones thav, kjo kjerë është një mrekullushu. Mas pori e ka turbo diesel, 805. E rrungën ta fshim, babo, asfaltin. Ah, ku ku me po qyshecke. Babi ta shumë nga mrejnë e jeshtu këtë. Ashtë i bukur, ashtë sportje. Ma, a mund t'hyt luta? Po, më nësh do t'me kërku leje nga... Po kërkoj leje, për hape. Bravo. A bënd? Bra, shëqyr dita. Okej, nga mrejnë, pas e vu këshu. Buckur, buckur. Radio, ja, a ke vune muzik bukur në radio, apo? Në radio në lash ke kom nolë komplet. Aha. Pa lidhje pra, pa lidhje, pa lidhje. Pum dalin lojmet. Okej. Art. O te, ej, vlerësoj ma mërë kjerën këtë pejtë një që dhejnë vejtë. Nuk e vlerësoj unë, i vlerësoj komentet. Komentet i vlerësoj. Kry, hajde. Si vlerësoj unë. Komente, jo respektoj u dua. Ama, për desa graniti në video, këtë graniti ka me votu, kështu që pari lesht. Hajde, art. Hajde, shetë. Fal, qaj ke bo kutis pizzës? Qa është në kërë? E kam bo si kamion të bore, shqivje këtë vrapa. Shqivje këtë vrapa, o gërnit, o gërnit. Shqivje këtë vrapa, kam e mlet borën. Zani më malidhje që e kam bo në e gërë. O zot, flakën e ke bo bukur, rotat e ke bo bukur. Gërniti shumë agresiv sot, gërnit, mos ju afroni gërnitit. Qa kjo pjesa barë thu si për? Graneta, po rënë mirë lot. E hongre. Për ty pak mejna të shumë nga mejna? Hajde. E një motorin si pa. Uuuu. Uo, me t'parë me t'levis këke? A jo. Okej, shumë butë kërë, shumë butë kërë kemë. O, plas i lufta këtu, këtë unë, që keni mirë sot, aha. Mira, vardojmë. Kush e ka radhen, grenit? Vesh pëllujna, vesh pëllujna. Ka më dhona dhe për fonda fituse, që a makina jam. Jo, me shfarë kësh. Ashtë perfekcioni mi tokë. Dishka që s'pon pëlqenë, është i ke vu spoiler. Sa kjo makin, sa kjo makin për spoiler. Okej, apo me por na kjerën tanë? Po, kërët ma prezentoj i herë, ma prezentoj i herë tatën. Kërët do me thonë është Bentley vitit 2024. What? Halo së dollë. Okej. Po më nëshme po i ka do grita të sapo kryuara. Ngjyra është ultra blu. Okej. Edhe, qështë po më nëshme po i ka edhe auspuhat
ose marmita tipo luksoze. Po duket se janë bash. Vesh për lujna, vesh për lujna. Një sekond. Më thon fantastik. Apo me poker return. Ja tani qetësi pa. Oho, sa i pare ka qëshu kusha. E, ndjova diçka që nuk kom pëlqeu. Nuk jam... okej, okay, art. Ana ta mos. Kam pak makinën tonë. Është shumë largove, shpak e Lisan largove. E ke makinën shumë shpërdite. Mos! Se, a, mund t'a prezentosh, a gërniti, gërniti e ka po sa prezentosha. O, kjo ka më flakë. Qa po ndodhë, dhe ishte prezenti makinash. Ishte prezenti. Shkore, shkire, jam kap shtu. Kjo makina e shpërtysja. Tani, okej, okay, tani që ju futa këto mejna, as nuk muni më rraf, as për shpërty, më në vëtësh me pa. Ja, ku është makina ime? A më mune me të ofendu, kështë që kjerë jetë, është për me jaqru ujin. Ja, ja, ja. Pak, o. Shumë karikaj. E kam bo kombinimin e zez me dhe verdh. Edhe mu për vete më të më pëlqy shumë se si e kam një shpakinen. Edhe mua të më pëlqy. Sidomos kjo e spoileri që kam vu, një spoiler që ditëm shumë më butkur. Edhe shumë... Slipuri Ferrari. Po. Lamborghini me spoiler Ferrari, shumë, shumë kreative. Granet. Më shashit kjarë. Më se shivni ato, të janë më përpashme. E Lisan, që kjubër a njërë maj mirë. Fuck you. E Lisan, a në bë një gjiro për fund. Hajde, hyp. Ajde. Dy vene ka, Art, futu në bagazh. Qysh në bagazh, mëre? Po shi Art sa trapo, bagazhe për para i Lamborghinit. A, harova. Hajde, qa. Klap. Ajde, e shojim, qysh anë vëzitje. Gati? Të. Po. S'po m'duket shumë i shpejt, ama... Mu m'duket shumë i shpejt. O, sa i bukur. Po pret në me dhe më rëdi me kartamin. Go, me fluturu t'i gërnë, me fluturu. Me kësy t'i gërnë. No. Kena kësy, ha? Kena kësy, shumë. Ku jeni mëre? Ato ku t'i sjekush. Nuk po m'duket shumë i mirë në vëzitja mu. Na shta shoferi është i datë, se kjerë i skoqorë. Ma, shumë nga dalë të bu. Drejt, se drejt. Jo, sa me kësy, nuk ka me kësy. Mojt. Majt. Po, djot. E di ku do me kësi. Jep. Gati? Jep, go. Gajnit? Unë bat ju mlin. Okej, okay, kjo është hakmarja që ma prisha makinën, ta dish. Wow, bo. Të e po venin, kjo kërë. Fuck jo. Po, po, qërë mërë, what? Sotu, s'po donë? Ah, okej, okay, rarë. Dull për mi ujë. Edhe kjo është video, shpër këtë përqyjë, mos arroni për like e subscribe, komentoni cile e kështë të bërë nëshë makina më bukur, gjithë e dim që e kam në e qunë, po... Shia në vidin e radhës, bye bye! Bye bye!